Dhe do të kaloj me njëherë në intervistën tonë, si në çdo Balkan Update, dhe sot kemi në fakt dy tema të rëndësishme për të diskutuar. Do të flasim me Ridvan Berishën, analist nga Prishtina. Ridvan, përshëndetje. Përshëndetje për ju, Linda, dhe shikuesit që na ndjekin. Atëherë, filloj me atë në fakt që po bëhet gjithmonë më shumë tema më e diskutueshme dhe jo vetëm aq, por që rrezikon të blokoj totalisht dialogun midis Kosovës dhe Serbis. Bëhet fjalë për asociacionin e komunave me shumit serbe dhe me sa duket edhe si që është teksuar tashmë, kemi dy qëndrime diametralisht të kundërta. Ndërkohë që është paraqitur një draft statut nga një ekip menaxhues i përbërë nga katër serbe i hedhur poshtë nga Kosova, ndërkohë kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka paraqitur një draft të tillë bazuar në modelin kroat. Pyetja ime është, a ka diçka të përbashkët midis këtyre dy modeleve? A ka një pikë ku mund të bashkohen apo jemi vërtet në dy qëndrime diametralisht të kundërta? Po e thëmë, po e nisi me një gjysë më shakaje me qenë se Telen Kosovë është fest, linda nuk punojnë institucionet e shtetit, ato që jënë të lidhura me shtet për shkak të 9 maj, ditës themelimit të bashkimit evropian. Ndoshta këto polarizime, si më thënë, do të ishin në margjina, po të ekziston të një spektakel i llojit Big Brother i asaj vëmendje për mu të pashpiguar ende kolektive për të ndjekur banorët nga brenda, llafet, rëndomta atjera, po e thëmë me shaka këtë, jo për të shprehur ndonjë, si më thënë, qëndrim për akundër atij spektakli, por duket se do të ishin neutralizuar, po them kështu, linda, këto dallime më shumë jashtë vëmendjes së publikut, po të mos ekzistonte ky spektakël. Tashmë kam mbaruar. Dallimet janë linda. Çudia është se si ka planuar kryeministri i Republikës së Kosovës të shkoj në Bruxelles dhe atje në thojza po them të befasohet nga ekipi menaxhues për përgatitjen e draftit të statutit të asociacionit komuna me shumit serbe, që dikur i thosht dhe ai Zajednic, zoti Kurti. Pa tjetër, po. Ky ekip është në mandatin e qeverisë e Republikës së Kosovës. Dhe nëse ky ekip ka refuzuar ftesat e Ministrisë së Pushtetit Lokal tërkohën, për dhënë llogaridhënie, për ta informuar vetë shefin e qeverisë, atëherë si është mundur, si u bë, që kryeministri të befasohet dhe të reagojë me legitimitet, me atë mos pajtueshmëri me atë çfarë ka në përmbajtjen e atij drafti, sepse asgjë nuk është për brenda kuadrit ton kushtetues, pra dhe ka mundur kryeministri ta shkarkojë. Ne jemi tash në situatën për të vijuar këtë proces, siç ka thënë dhe zoti Lajçak. Draft statuti i parë i paraqitur nga ekipi menaxhues është pikë nisje. Do të thënë është bë pikë nisje për diskutim, në takimin e Brukselit kryeministri Kurti nuk ka paraqitur draft statut, por e ka paraqitur një vizion të tij se si mund të duket draft statuti. Më vonë u elaborua, u bë ezaurimi i këtij botkuptimit kryeministrit, këtij vizioni, duke thënë se ai kishte aluduar në modelin kroat të akomodimit të pakicës serbe, dje patëm një deklarat shumë interesante, tepër ultimative me vokacionin e ti, kryetari kuvendit, Gjauko Njusa, tha se nëse çmimi është që të shtim për brenda, të shturim shtetin e Kosovës, atër me mirë të themi, mirë pafshin dialogut. Kemi, si me thënë, polarizim nga të dy anët, kemi nervozizm nga të dy anët, ndoshta, sepse linda, edhe bashkimi evropian, përkasisht ndërmjecit, e kam idenë që së fundi po janë bajnë anën Serbisë. Me vje kesh të them, zoti Lajçak, zoti Borel, nuk do duhej fare të pranonin një ekip menaxhues aty, i cili nuk e përfason Republikën e Kosovës, formalisht e përfason. E qartë. Por nëse i njëti ekip ka refuzuar ftesën e qeverisë e Republikës, që të informohet shefi qeverisë me përmbajtjen e draft statutit e njëti ka refuzuar, atëherë si mund të quhet ai draft statut piknisje?
E kuptoj. Të e kam të paqartë. E kuptoj. Prandaj, në fakt, do doja të ndërpres vetëm pak tu, sepse do ta diskutojmë pak më vonë këtë, se cili është në fakt raporti ose marrëdhënia midis Serbisë me Bashkimin Evropian, po edhe Shtetet e Bashkuara, cili është interesi dhe si preket Kosova nga kjo. Po para se të kalojmë te kjo, e thashë në fillim që këtu çështja, Kosova e ka paraqitur një model të vetin të statutit dhe bëhet fjalë për një model i cili bazohet në atë kroat. Pra, atë model që Kroacia ka për mënyrën se si ka akomoduar kërkesat, nevojat, interesat e pakicës serbe të Kninit, për ta thënë më saktë, apo Slavonisë Lindore, dhe si ka funksionuar atje, duke që ka funksionuar. Ajo që të doja të shikojmë është një deklaratë shumë, një pjesë shumë e shkurtër në fakt, e shkëputur nga ajo që ka thënë sot në Prishtinë ministri i jashtëm i Kroacisë Goran Radman pikërisht për këtë. Edhe e rikthehemi e diskutojmë bashk. Manina, modeli kroat i rregullimit të pakicës serbe mund të shërbejë si shembull edhe për Kosovën. Ky model ka pasur sukses në Kroaci, por varet nga shtetet se sa mund të zbatohet tek sistemet e tjera. Nëse e dëgjon me vëmendje atë që ka thënë Radman, është pikërisht kjo fjali, pra varet nga shtetet se si mund të aplikohet. Pyetja është, Kosova do ta kishte një model të përshtatshëm siç edhe ka paraqitur kryeministri? Të mos harrojmë në parantezë që modeli kroat vjen pas operacionit Oluja ose Stuhia, rimarrjes nën kontroll të Slavonisë Lindore nga Zagrebi, nga ushtria kroate, pra situata nuk është se është edhe aq njësoj. Nuk mund të bëjmë asimetri midis realitetit të pas luftës në Kroaci dhe ati që e ka sot të Kosova në teren. Kjo asimetri nuk korespondon me realitetet të dyja vendeve për një arsye vetme. Sot kemi një pjesë të territorit të Kosovës, që quhet Veriu i Republikës Kosovës, ku atje kolektivisht serbet kosovar e refuzojnë autoritetin e institucioneve të Republikës Kosovës. Tani e refuzojnë në ingranimin politikisht të projektuar nga Serbia dhe pyetjet e ngjashme të pafundme, kjo tashmë dihet, por e kemi këtë realitet. Do të ishte mirë të etabloj, të vendosi ky model kurat, por duke se tashmë procesi, po them, për statutin e Asociacionit Komunave Serbe ka nisur. Dokumenti i parë i prezentuar u morë parasysh si shta Lajçak. Sot e kemi një deklarat interesante dhe të ambasadorit britanik në Kosovë, i cili guximshëm me një njërës e tjetër nuk doli kundër qeverisë, absolutisht i dha mbështetje kryeministrit të Republikës sonë, duke thënë se nga kryeministri pret që të punoj në drejtim të draftimit të statutit si pas vizionit që aje ka paraqitur në Bruxelles. Duke se do të kemi disa verzione linda, do të kemi disa takime, edhe në këtë muaj takime të lloj teknik, nga 28, para 20 muajt e tutje, ndoshta, ose gjatë këti muaj në sens, për të parë nëse ka shanse që kryeministri ynë, presidenti i Serbisë të ulën në tavolinën e bisedime dhe të firmosin një dokument. Për sa më takon mua, nuk pres që palët shpejt të takurtohen për pikë presje në zezën bardhë, si me thënë, mbi dokumentin që quhet draft statuti i Asociacionit Komuna me Shumicë Serbe. I njëjti dokument inda do të duhej t'i nënshtroj sërish kontrollit kushtetues si pas legalistëve kosovarë, gjithnjë, sepse nuk jam ekspert juridik, por në bazë të një botkuptimi interpretus, në bazë një shkollet të mendimit legalist, e i njëti dokument edhe kur të draftohet si statut, do të duhet të hynte në kontrolin kushtetues, për ndryshe Kosova do të duhet të ndryshej kushtetutën. Në i qartë, në i qartë. Ritvan, kalojmë pak në fqinjin verior të Kosovës në Serbi, kemi pasur atje dy tragedi në fakt,
shumë të rënda të dyja. Bëhet fjalë për 17 të viktima dhe 21 të plagosur, është nga ato të meret e mëdha që në fakt ishim kopa dëgjuar në këto përmasa në rajon, përveç kur kanë qenë rastet e tërmeteve apo aksidenteve, siç ishin në fakt rastet e Turqisë dhe Greqisë. Por marrja e jetëve të njerëzve në këto forum siç ndodhi në Serbi ishte vërtet e tmeshme, aq më tepër që bëhet fjalë për fëmijë. Ndërkohë, opozita serbe ka filluar një tur protestash, nëse mund ta quajmë kështu. Është bërë një proteste madhe në Beograd mbrëm, pavarësisht që ka pasur përpjekje për relativizim të pjesëmarrjes, ndodh gjithmonë në Ballkan. Pritet që nesër të ketë një protestë të ngjashme në Novi Sad, nëse zgaboj unë, dhe duke sikur kemi një rishim të opozitës për ta përdorur natyrisht si çdo opozit këtë rast edhe këtë tragjedi për të lëkundur pushtetin e Vučić. Dhe kishte paralajmërime në media serbe që janë të afurta me SNS-n e Vučić për dorëheqjet e tij, për dorëheqjet të qeverisë, për çuarjet të vendit në zgjedhjet parakoshme. Në fakt, pyetja që bëhet është gjithmonë këto zgjedhje nuk është se janë thjesht për Serbinë. Zgjedhjet të tilla kanë ndikim në rajon, kanë ndikim në marrëdhëniet në Evropë, pra midis Serbisë, Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara. Kështu që pikpyetja që për cilën do doja të pyesja është, a do t'i interesonte Perëndimit që të kishte një partner të ri në Beograd. Gjithmonë duke pasur parasysh që me Vučić dhe le të themi me njerëzit për rreth Vučić janë bërë tashmë disa marrëveshje, përfshi edhe marrëveshjen e Ohrit me Kosovën ose për Kosovën. Më duhet të theksoj Linda se Perëndimi është dëshmuar se mund të bashkëpunoj me KD që ka legitimitetin në Ballkan. E vërteta që ndronë se me Zotin Vučić ka një historik më të gjatë të bashkëpunimit në kuadrin e memorjes raporteve politike që ka ndërtuar Vučić me lider të Bashkimit Evropian, me proceset ku ka marrë pjesë ai, sidomos në rastin e Kosovës, dhe duket si një politikan më pragmatik, por si ta them, për ne në Kosovë, Vučić përfason bot kuptimin e njëjtë si kurse që përfasojnë si ta them lider tjerë, edhe pse përfasojnë orientimin më të djathtë ekstrem. Ndjesë se po ndërpres, Rifan, ndjesë të ndërpres vetëm për pak. Nëse e sheh nga Prishtina, nga ndryshon Vučić dhe SNS-ja nga opozita serbe? Në raport me Kosovën gjithmonë, a ka ndonjë ndryshim realisht? A është Vučić më radikal, apo është opozita më radikale, apo janë njësoj? Vučić mund të kamuflohet me fjalorin vokacionet i politik më demokratik, por të gjitha ta i bashkon një qëndrim rreth Kosovës. Mos njohja e realitetin në Kosovë, mos kërkim falja për gjenocidin që ka kryer Serbia dhe forcat e saj shtetërore në Kosovë. Kështu që kjo elit politike, Linda, mbanum për fjale në Serbi, e ajo në pushtet dhe opozit, nuk do ta ndryshoj asësi qëndrimi për Kosovën, për asin lojtë shmimi, dhe po e shenit tashmë se Serbis nuk po i kërkohet që në kuadrë dialogut Kosovë-Serbi të jabë zotime dhe për njohje në reciprokën, si që është të azem para disa vide, sepse rrethonat në geopolitikën rajonale globale po ndryshojnë. Para 10 vite kishim një momentum tjetër, kur në nënshkrua të azem marvesha e prillit të vitit 2013. Pastaj kishim një momentum tjetër në vitin 2015. Jemi në vitin 2023, kur kemi një agresion të paprovokuarës ndaj Ukrainës, një rend nëse mund ta quaj të ri dhe global, midis Perëndimit, një rendon, dhe Serbia po shfrytëzon afërsinë me Rusinë dhe këto Perëndimi po e mbyllin njërin sy për ta ledhatuar Serbinë që të bëjë tolerime edhe kur ajo bën obstruksione ndaj ndërtimit e paqes në raport me Kosovën. E qartë. Njërën, si më thënë, bilet e ruan për Rusin, njërën bilet për Perëndimin. Perëndimi është një orë për këto lloj taktika, por ajo që është rëndësishme për Perëndimin tani për miqtanë është që Serbin të mbaj jashtë orbitës ruse. E qartë. Kjo është tepër e domosdoshme. Nga ne në Prishtinë, ne në Kosovë nuk shohim ndryshim mendësie te elita serbe.
cila do që është në pushtet e opozit, takon në një pikë të përbashkët. Ka një ekuacion, si me thënë, të zgjithë shumë letë qëndrimin kundër Kosovës. Asnjëra palë nuk është e gatshme të kërkoj falje për gjenocidin serb me Kosovë. Asnjëra palë nuk është e gatshme ta shoh Kosovën si fqiu në tyre. Asnjëra palë nuk është e gatshme objektivisht ta shoh Kosovën si fqiun që ndërton raporte të lira ekonomike tregtare, lëvizje të lirë të njerëzve, të madhrave kështu me radhë, mos flas për historikun dhe memorien që ata natën nuk duhet i marrë xhumi për krimet që ka bërë shteti tyre ndaj Kosovës. E shoh të vështirë, e shoh të vështirë njohjen e Kosovës nga ana e Serbisë. Krejt çka shoh është një proces, po them Linda, jo transparent. Ne nuk po kemi çasje as tek fala jon, as tek falt e ndërmjetëse se ç'pëndodh. Kjo është kërkesa jone vetme që në një proces kaq kompleks, palët jenë më transparente. E kuptoj. Nuk kanë gjë për të fshehur. E kuptoj diskusionin e bisedimeve të ideve e kështu me radhë. Por palët duhet të jenë më transparente në mënyrë që të shmangin, të evitojnë sa më shumë spekulimet. Do doja që qeveria linda dhe kjo e fundit e Kosovës, për shkak të rëndësisë politike që ka shumë procesi, mos ta them është një lloj rambujeje e dytë, është një lloj procesi vjenës i dytë, të mbledh rreth vetes një inxhiniering njerëz me kapital të jashtëzakonshëm legalist, me dije legaliste, në mënyrë që secila marrëveshje, secila firmë që vendoset nga ana e Kosovës, mos ketë efekte për Republikën e Kosovës ta zëm as për 50 vite të ardhshme. Pra duhet një zgjidhje afatgjatë. Edhe duhem vendime që të ketë një vizion afatgjatë. Të ketë një ekip të nda që kur të shkruan, kur të formulohen paragrafet, ata paragrafet mos e afektojnë keq shtetin e Kosovës as në 50 vite të ardhshme. Prandaj duhet një ekip i dishëm dhe nuk është marrë të kërkohet ndihma edhe të financohet një ekip i legalistëve politik i njohur në botë, kudo ku është, të gjindet dhe të mos lejoj asnjë pikë presje që të ta devijon procesin pas 50 viteve. Dhe unë do doja që kryeministri ynë me qeverinë të shkonte ose të angazhonte një infrastrukturë të madhe të njerëzve, të diplomatëve, kudo ku është, në gjithë kancelaritë e botës, në qeveritë e botës, për t'i bindur ata pse Kosova nuk mund ta adaptoj asnjë lloj modeli, asnjë lloj kompromisi që është në kundërshtim me gjenerozitetin kushtetues që e jep Kosova me pakun Atisarit. Sepse kushtetuta Kosovës në njërës e tjetër e garanton kuadrin e autonomisë, nëse mund ta them, për serbët në Kosovë. E qartë. Ridvan Berisha, të falenderoj shumë që ishe me ne sot në Balkan Update. Falenderit shumë. Falenderit, Linda.